Gërmimet në bushat me të vërtet janë një arritje e shkëlqyer e arkeologjisë shqiptare ose ekspeditës polako-shqiptare. Në të vërtet unë te klipi i parë nxora pamjet dhe njëkohësisht edhe sqarova në një farë mënyrë edhe momentin, atë moment i cili është shumë i rëndësishëm për ne. Në fakt janë duke u bërë gërmime të cilat lihen me njëherë për gjysmë masi zbulohet që nuk kemi të bëjmë thjesht me një fortifikim, por dalin në pa dhe nga ulumtimet dhe nga kërkimet del se është një qytet, është një rrënoj urbane, jo ma e përmasave të një fortifikimi, po të një qendre urbane, shumë afër Shkodrës dhe shumë afër Lezhës. Po thuaj në mënyrë të barabartë, gjeografikisht ndarë midis dy kryeqendrave të lashësisë, të antikitetit, që është Shkodra dhe Lezhë, Lisus. Pse unë e lidh me kohën e mbretit Gent, fushatave ushtarake romake dhe njëkohësisht dhe momentit të mbretërimit dhe përfundimit të mbretërisë Gentit. Po unë nis në këtë lloj forme sepse në fakt ma lejon vetë ajo, si të themi tash, ai terri historik i cili lihet mrapa nga largimi më i herë i arkeologëve dhe lënia gati si në fatin e vet të një gërmimi i cili është me rëndësi të jashtëzakonshme, jo vetëm arkeologjike, po dhe historike. Në fakt mund të jenë të vërteta ato që duhen mbledh fondet, po i besoj arsyes më të drejtë për një fushatë akoma më të madhe, por kur jemi përpara një zbulimi kaq të madh, arsyeja vetme është që të vazhdohet puna. Kohë vere është në bashkëpunim edhe me shtetin shqiptar, por edhe vetë ekspeditat, të vazhdohet gërmimi. Jo, u zbulua një 40 metër, 50 metër katror, ja 60 metër katror, dhe aty mbetet, u larguan duke thënë që kemi një zbulim të madh, po pa dhënë asnjë lloj shpjegimi. Tash patjetër këtu hyn edhe narrativat. Të gjithë kanë të drejtën që të mendojnë se çfarë po ndodh. Minimumi mund të ishte rrethuar, minimumi mund të ishte kërkuar ndihmë bashkisë së Vaudesit, është një kryetar bashkie tepër interesuar, mund të ishte rrethuar vendi, mund mbrohesh edhe nga repartet ushtarake dhe njëkohësisht vendosesh një sovranitet minimumi për të mos u sulmuar nga ato që kërkojnë thesare. Unë jam deni që tani janë shumë nga ata që kërkojnë thesare, të cilët vinë edhe interesohen, sidomos për pjesët, sepse çdo qytet urban ka dhe nekropolin e vet. Por po shtyhem akoma më tepër. Po shtyhem akoma më tepër në arsyetimin tim për t'i dhënë rëndësi zbulimit të madh të zotit Shpuza dhe njëkohësisht edhe profesorit polak dhe ekspeditës polako-shqiptare. Por shtyhem më tepër duke qenë se asgjë nuk thuhet se kush mund të jetë ky qytet. Është përmendur apo nuk është përmendur në lashësi. Ka emra, ka luftra, ka ndërtime, kemi një jetë sociale. Kush është ky qytet? Ka qafër, dy qendrave kaq të mëdha dhe të lavdishme antike, siç është Shkodra dhe Lezhë. Tani këtu të vinë në ndihmë dy autorë të mëdhenj, siç është Tit Livi dhe Polivi. Por përfundimin e mbretërisë mbretit Gent e kemi në mënyrë të qartë ke Tit Livi. Në fakt, jemi në një kohë, dhe unë jam i detyruar ta them këtë, në një kohë kur Roma po merr masat kundra Gentit. Nuk du të sqarohem shumë me dhënat e ashpërsimit. As nuk dua që të filloj të bëj lektorin këtu për mi trajtimin
keq trajtimin e të dërguarve të Romës nga vetë mbreti Gent. Nuk dua njëkohësisht të merrem edhe me raportin jo fort në respekt të mbretit Gent që ka vetë Tit Livi. Ai e konsideronte atë një mbret sundimtar të ashpër me shtetasit e vet, kudo që ishin. Sidomos në anën psikologjike, sepse e konsideron një njeri i cili pinte verë shumë dhe këta në shkruajturat nga dhe të përkthyera kudo, mund t'i gjeni në çdo lloj sajti që bëhet fjalë për të dhënat e një personaliteti të madh të historisë që është Tit Livi. Ai nuk ka respekt, duhet ta përmendim, është si një historian i madh i kohës Romës, por që nuk ka respekt për mbretin Gent. E konsideron një sundimtar i cili sillet ashpër dhe me qytetarët e vet të zonave urbane, duke qenë kundra Romës dhe akoma më tepër në një bashkëpunim me Perseun e Maqedonisë, pikërisht kundra Romës. Bën luftë, ka dhe flotë detare dhe njëkohësisht trajton keq edhe shtetasit e vet, që një pjesë e madhe e qyteteve, sidomos Durrësi e Apollonia, ishin në sundimin roman. Tit Livi, karakterin e tij e konsideron të ashpër dhe për arsyen e përdorimit të tepërt të verës. Jemi në momentin kur Genti, i cili në fakt vret Platorin, vllain e vet, që e kishte edhe nga nëna dhe nga babai, dhe i merr edhe gruan, po themi, e cila ishte trashëguese e Dardanitëve, ishte mbretit të Dardanëve. Ishte një aleancë që konsiderohesh shumë e fuqishme. Dhe i mbetet vetëm Karavanti, që është vllai nga nëna. Pra, i liron rrugën vetes për trashëgiminë e përjetshme. Bëhet një mbret i cili nuk ka kundërshtar as brenda familjes. Dhe njëkohësisht ka edhe një aleancë nëpërmjet vajzës mbretit të Dardanitëve, thon romakët, po Dardanëve, nëse duhet shprehemi kështu me krenarin kombëtare të fisëve ilireve që ne patjetër duhet ta kemi. Sherri me romanët është shumë i madh, Genti keq trajton edhe të dërguarit e tyre dhe vjen pretor i zonave e pushtimit romak Aniqe. Ai në fakt është i ngulur në Apolloni dhe njëkohësisht nuk bëhet akoma më i ashpër kundra Gentit, në momentet kur ky fundit mbledh një flotë e dërgon kundra sundimit roman që ishte Durrësi edhe Apollonia. Në fakt ai do të takonte me Claudion, i cili ishte në shkumbin. Kishte vendosë repartet tia ushtarake. Ju e dini shumë mirë që Roma ishte superfuqia e asaj kohe ushtarakisht. Centurionet edhe repartet ushtarake të Romës ishin të një kategorie të jashtëzakonshme të përgatitjes, jo vetëm ushtarake dhe strategjike, po edhe fizike. Por ato ishin në shkumbim. Në këto momente, mbreti Gent e shikon veten keq, sidomos me shpartallimin e flotës tij, i kap rreth 80 anije pretori romak dhe përgatit një ushtri prej 15.000 ushtarësh dhe dërgon përpara me 1.500 ushtarë dhe 500 kuaj vllain e tij për të kapur disa qytete të vogla rreth Qarklezhës edhe Shkodrës. Por problemi i madh që duhet të shtoj dhe duhet ta lidh me pikërisht zbulimin që kanë bërë ekspedita polako-shqiptare, është qyteti Basania. Tit Livi tash, në një moment kur mbreti Gent përgatit në Lezhë, në Lisus, 15.000 ushtar, i bën gati për të kapur qytetin e Basaniës, të cilin Tit Livi e konsideron vetëm 5 milje, domethënë 5 milje larg qytetit të Lezhës, Lisusit. E konsideron tillë se këtu po përgatitesh, në Lisus përgatitesh ushtria e mbretit Gent. Nuk thotë është afër Shkodrës,
por thot është 5 milje afër Lezhës. Poshtë saj, sipër saj, nuk e sqaron, por përmend fjalën 5 milje. Dhe këto 15.000 ushtarë shkojnë për të marrë pikërisht qytetin e Basanjes, e cila qyteti ishte nën protektoriatin dhe bashkëpunonte me Romakët. Pretori i famshëm Aniçe patjetër që të shkonte në ndihmë. Pasi pa dhe veprimet e tjera, mlodhi repartet dhe u bashkua dhe me nga Shkumbini, niset për t'u dalë zot, kështu duhet shpjegohet, dhe kështu flet edhe Titlivi, pikërisht qytetit të Basanjes. Ndërkohë vllai i Gentit pëson disa humbje, nuk arrin të marrë asnjë lloj qyteti, përkundazi në disa qytete të vogla përreth Shkodrës e Lezhës i bën një rezistencë tillë sa gati ja përgjysmuan edhe ushtrinë dhe niset drejt Basanjes ku ishte mbreti Gent. Në këto momente tash Titlivi e përshkruan mbretin Gent si një person të pazotin për me bërë rezistencë. Ai thotë që 15.000 ushtarët e Gentit mund t'i bënin rezistent në Basanja në mënyrë të shkëlqyer. Basanidët, kështu i quhen Titlivi, nuk do pranonin kur mbretin Gent. Por frika e madhe që vinte nga ushtria e madhe e Romës, e përgatitur dhe nga fuqitë më të mëdha të botës në atë kohë, e detyron pikërisht mbretin Gent të rriqet në Shkodër. Dhe Titlivi e sqaron shumë mirë. Patjetër që ushtria e pretorit vinte nga jugu për të marrë Basanjen, pra kuptohet që Basanja na qenë nga më sipër se Lezhë, dhe mbreti Gent të rriqet në Shkodër, pra qenë nga Basanja afër Shkodrës. Dhe pikërisht në Shkodër ai mbyllet për të mbrojtur. Nuk mbrojti Basanjen. Titlivi thot, po të kishte rezistuar, por kishte një ushtri shumë të mirë, thotë, po të kishte rezistuar në mënyrë të dukshme romanëve, mbase mund të shtynte edhe shumë rrethime, do nxirrte probleme, por nuk rezistoi. E la rrugës ushtrinë, u mbyll në Shkodër dhe aty vendosi që të dorëzohet. Pse e bëra gjithë këtë histori kaq të madhe? Gjithë këtë histori e tregova se kemi një emër i cili konsiderohet akoma jo mirë kaq shumë i shpjeguar. Janë disa historianë tjerë që thotë Basanën duan ta nxjerrin diku afër nga lugina e Matit, por nuk ka asnjë lloj rënoje, nuk ka asnjë lloj vernitarie zbuluese arkeologjike për ta vërtetuar atë. Ndërkohë që vjen një moment që në Bushat, Basanja, Bushat, zbulohet një territor i cili mendohet të jetë gati 25 hektar, mund të jetë edhe 30 hektar, si qendër urbane. Jo kaq shumë malore, jo kaq e fortifikuar sa Shkodra, jo kaq pozicion strategjik ushtarak i jashtëzakonshëm si kundërshta Shkodra. Është një nga kështillat më të mbrojtura, jo vetëm në territoret shqiptare, por edhe më gjerë në Ballkan, ku mbreti Gent, që kishte si kryeqendër, u tërhoq dhe aty u dorëzua romakëve. Kush është ky qytet i cili ishte i romakëve, qytet urban, i cili ishte 5 milje sipas Titlivit në distancë nga Lezhë, dhe që u rrethua nga mbreti Gent, i bëri rezistencë dhe prej aty ushtria gati u shpartallua dhe mbreti Gent shkoi në Shkodër dhe pastaj u dorëzua pretorit romak. Distanca që ka sot zbulimi i ekspeditës arkeologjike polako-shqiptare ose shqiptare-polake, si doni, nga Lezhë është 13 milje. Unë po supozoj se Titlivi mund edhe të gaboj. Njëkohësisht janë 12 kilometra në vijë ajrore, ose nuk e di sa mund të bjerë 8 milje, që ai zbulim ka nga qyteti i Shkodrës. Pra është midis Shkodrës edhe Lezhës, edhe është qendër urbane e rëndësishme. Unë marr me rezerva shumë opinione brenda historisë që ka Titlivi për mbretin Gent, por nuk marr
me rezerva asnjë fakt historik të ndodhur përmi luftimet që ka pas mbretëria e Gentit me Romën. Janë të gjallë dhe të shkruar shumë mirë pretorët, luftimet dhe njëkohësisht dorëzimi i mbretit Gent. Në të vërtetë, hija e madhe është përmi Basanian. Kush është ky qytet? Kush është kjo qendër urbane e cila në kohën e mbretit Gent nuk ishte me mbretin Gent, por ishte me romakët. I bindesh dhe ishte vasal, është qytet vasal roman. Nuk shtyhem të hipotizoj, nuk marr përsipër për të them që ai zbulim është Basania, por pikërisht 168 para erës re dhe vjetërsia që kanë gjetur muret natyrisht që të shtyn, të besosh se kemi të bëjmë pikërisht në këtë kohë, pikërisht në këtë moment dhe patjetër diferenca, luftimet, ardhja e ushtrisë romane nga shkumbini drejt Lezhës edhe drejt Basanias dhe ekzistencën e Basanias afër Lezhës, por normalisht po që afër Lezhës është edhe afër Shkodrës, dhe për më tepër dyshimi se është midis Shkodrës edhe midis Lezhës, të bën të mendosh që ai zbulim aty kërkon në një farë mënyre dhe shpjegimin historik që mund të ketë pikërisht ai zbulim arkeologjik. Natyrisht që zbulimi arkeologjik është gjithçka. Natyrisht që bëjnë mirë që janë prudent, po themi, arkeologët dhe historianët që merren me zbulimin e një qyteti, e një madhësie të tillë urbane, e cila me të vërtet është një nder i madh për trashëgiminë tonë antike. Ajo që të bën përshtypje është pse largohen dhe e lejnë në një fat i cili me të vërtet nuk i takon një shteti modern. I takon një vendi që gati ka dalë nga mesjeta, zbulon një diçka të rëndësishme dhe e len aty jo thjesht paroje, po para rëndësi, mbyll diskutimet aty, u zbulu tash po ikim dhe mbase mendojnë dhe këtu mund të kenë shumë drejt ju, patjetër duhet të ketë një fushat tjetër. Po sipas meje, fushata duhet vazhdonte. Duheshin gjetur fondet, jo vetëm nëpërmjet ekspeditës edhe donatorëve të huaj, po edhe sidomos me ndihmën e shtetit shqiptar, ai duhet bëhet interesuar i parë, është pasuria e tij kombëtare dhe ai vend nuk duhet të linte në një farë kohë dhe në shumë kohë, bile aty përmenden disa fjalë 3 vjet. Këto pastaj nuk kanë të bëjnë fare me interesat kombëtare tonat. Nuk e di se çfarë do të thonë 3 vjet edhe 4 vjet e 5 vjet. Njerëz që llogarisin 3 vjet, do të thonë që mund të shkojnë edhe 10 vjet, po mund të jetë edhe 3 muaj. Janë të thëna të cilat nuk përbëjnë kushte teknike, sidomos për rujtjen e një vendzbulimi i cili pretendon të jetë kaq shumë i rëndësishëm sikundër është edhe zbulimi arkeologjik i ekspeditës për mua të nderuar dhe të mirë kopsitur në dieni shqiptaro-polake. Edhe njëri falenderoj për atë zbulim që kanë bërë, e sqarova që nuk është ditur, është ditur edhe prej venalive aty dhe sidomos prej të nderuarit Bashkim Laj, por këta kanë zbuluar dhe tash më është qartësuar se ajo kodër, ai territor nuk është më një fortifikim, por ka të gjithë dhanat të jetë qendër urbane e madhe, disa hektar. Të gjithë të bisede bëra për të kuptuar që ky vend është i gjithi, sidomos areali i Shkodrës, Lezhës, po këtu ku panojmë ne, sidomos ai i Shkodrës, është i mbushur me qytetërim. Është i mbushur me qendra urbane, i mbushur me qendra urbane antike. Dhe ne kemi bërë shumë pak për t'i zbuluar dhe shpjeguar ato. Kjo imja nuk merr përsipër t'i jap shpjegime është apo s'është Basania. Unë duhet besoj që është Basania, mund mos jetë fare Basania, është diçka tjetër dhe patjetër që zbulimet do ta vërtetojnë. Por gjërat që lehen në errësirë, gjërat që zbulohen, lihen edhe largohesh, gati si nikje, duke mos shpjeguar asgjë, për mua nuk kanë të bëjnë me profesionalizmin, sidomos në një trashëgimi kulturore
dhe në lodhjen e gjithë respektshme që kanë arkeologët. Lodhje për të zbuluar ato që nën dheu jon i mban akoma të fshehura dhe që detyra e jon, detyra e arkeologëve, historianët, është që t'i nxjerrin dhe t'ja demonstrojnë jo vetëm popullit që banon në territore dhe shqiptarëve, por dhe botës mbar.